Kjo ekspozitë është, mendoj, komplekse në lojnë e vetë, sepse Gjergji ka përshtypjen se këtu kalon në një moment të ri në krimtarinë e tij, dhe që i gati një ekspozitë transicion brenda kontekstit të tij si artist, që ekspozon edhe diçka që të kujton pak ekspozitën e kaluar dhe pasaj papritmës del në një pikturë tjetër që ka një dimension më koncepti, një pikturë që ka referenca krejt tjera nga ato referenca që kanë orientu pikturën e tij të ekspozitës parë. Duke parë me vëmendje, kam kuptuar se të shihesh në një moment ndërgjegjësimi absolut që është një qytetar amerikan. Sepse pjesa e nostalgjia për vendin e tij, për Shqipërinë, si për çdo njeri që jeton larg vendlindjes, në këtë ekspozitë fillon edhe dal nga dal zbehen dhe zëvendësohet me një pikturë tjetër që referencat e gjenë një realitet, në realitetin amerikan, po themi. Këtu janë dy tablo, besoj mrapa me, që kanë një tematik e cilë buron nga historia e Amerikës, ose i referohet në ngjarjeve, ose disa një dy momenteve që janë kyç në historinë e zhvillimit social në Amerikë, me problematikat e kohës, sigurisht, që është fjala për një tablo që diskuton problemin e papunësisë, për një tablo tjetër që diskuton problemin e afrikanëve të Amerikës. Me një fjalë, e gjitha këto tema përcjellin dhe e çojnë atë në këtë lloj ndryshimi, në këtë lloj kalimi, po themi, në këtë lloj zhvendosje, që nuk është vetëm sigurisht merrs punë nga ideja si mendim, dhe është një zhvendosje që shprehet edhe përmes formës, edhe në aspektin formal. E po të shohim këtu ka një tjetër harmoni koloristike, nuk është më koloriti i nxehtë me ngjyrat blu të forta, me diellin oranxh, me ku diun detin, me qiellin, me ret, me siç ndodhte në pikturat e mëparshme, ose momentet e oborrit shpisti që i kujtohen tani, i kanë kujtuar ti për slargu, siç janë pula, gjeli, macja, kafshët e shpisë, të cilat për atë ishin si thosh motivet kryesore, dhe që jepnin kënaqësi sepse e mbanin afër me atë dheun nga i cili ishte larguar, kurse të shi vjen dhe kemi papritmës një kolorit tjetër, kemi disa nuance, janë gri, e verdhë, okra, janë të gjitha situata, po themi, koloristike, por edhe plastikisht na çojnë në një pikturë krejt tjetër. Mu më duket se ky është një moment për të theksuar krimtarinë e tij, dhe kam përshtypjen që këtu fillon një fazë e re, dhe uroj që kjo të thellohet nga ana tij, mos jetë një vetëm një si thosh një stacion, po të kaloj të shkoj më tutje. Unë mendoj që e gjitha kjo që ndodh në pikturën e Gjergj Palit është pozitive dhe është premtuese pa diskutim, dhe e jam i bindur se ai do të gjej komoditet më shumë tani kur vjen puna në zgjedhjen e temës, në zgjedhjen e problematikave, sepse më duket këtu është orientimi shumë herë më i qartë se sa çka qen në pikturën e tij të mëparshme. Gjergj Pali vjen me këtë ekspozit
në galerinë e Universitetit të Arteve udhëtimi vazhdon. Mendimi juaj, zoti Paci? Është një udhëtim, si thush, sa i një mend, ashtu edhe anërash, ky udhëtim në aspektin sa është i vërtet në jetë, ashtu edhe si ecuri abstrakte. E herë është, si thush, i tensionuar me ankthe, e herë i ngazëllyer. E në këtë pikë, përgjatë këtij udhëtimi, si thush, janë të përfshirë vende, njerëz, si shenja fizike, të shnëruara në simbole e similituda. Është një udhëtim ku një farë mënyret arka e Noez duket nga njëherë si një rrokaqije me kate. Ky udhëtim, edhe në këtë ekspozit, po edhe në krijimtarinë e tij, herë shoqërohet nga muzika, herë shoqërohet nga historia, nga mite, nga pralla, nga arketipe të bartura, nga këtu e të gjetura atje, të provuara në lëkurë, e të thithura nga librat. Gjithmonë i gjejmë të shtjelluara këto copa historish. Pikërisht bilese këto elemente kolazhit, nga një herë krijojnë paralelizma të ndryshme midis imazhit që është pikturuar edhe titullit edhe asaj prezencë, siç është insektet e ndryshme që bëjnë një similitud me figurat femërore ndryshme. Piktura e tij në fakt është bujare, e ekzaltuar, hillet një kërkim mi ngjyrën, fakturën, teksturën. Në disa raste më duket sikur ndjehet edhe një hon e largë si një homazh, ofta edhe kundrejt mësuesve të vet piktor në disa raste. Zoti Çapaliku, do deshim një mendimin tuaj për ekspozitën e palit që porsa hapi në galerinë e Universitetit të Arteve. Unë është hera parë që mi e petë rasti për me folë për Gjergjin, që si të më rejoni të flas diska edhe ma për te ekspozitës sotme, sepse nuk e kam pritë të rasti për me folë. Ajo qëfar do dosha me thanë është se kur Gjergj Pali ka ikë për Shqipënijet, unë pata një fjalë se ky është një njeri që ka ikë për mos mu këthy kur ma. Edhe kam menu se me këtë njeri unë s'ka mu pa ma kur. Jo vetëm s'ka mu pa me këtë njeri, po s'ka mu pa kurse si as me veper në ti. Mirë po punë si duket kanë rrëllë në ryshe. Edhe Gjergj ka ikë për Shqipënijet, po nuk ka ikë Shqipënia për Gjergjit. Edhe këta e në dy, kjo është një relacion që i nxanë shumë një orë e rane, që ne e marim edhe mushet janë anë dhe shbrazet tjetër, e këshu më rralë, ashtë paka shumë si raporti i trunit me zemrën, sepse ekspozita ti ashtë e mushën me dashni, edhe dashnia ashtë si orë e rane, që mushë zemrën në shbrazë trunin. E këshu që unë kam, pas të fatë më ndena, dhe pa ta shumë dëshirë me folë për para, më mundëset për para kësaj pikture, se këtu janë bashkë qytetarët e Gjergjit, janë duke ikë, por duke ikë me një gjamë vedi, që është në fundët, është Shqipënia. është në formën e një peshkut, i cili në fakt është një gjasën, që nga kam lëllë. E
të shi çakanoll, si shofun çakanoll me Gjergjin Amerik. Gjergjin Amerik natyrisht nuk ka me të robi Shqipnis. Domethënë, vendimi i tij celebral, vendimi i trunit për të shkuar nga Shqipnia, vetë është marrë pikturat e tij. Dhe ti jesh në Amerikë, imagjinoni në Amerikë me shku për një vendit të vogël, në një hapsin të malle që duket vetja sa i kokur grunit, edhe që përpiqesh, në është edhe në formë jo të nërqeqme, nuk e di, po përpiqesh me pajtu lokalen me globalen. Pra, këtë donë me kënë artist global, dhe është krejtë e natyrshme, që do njani për në është vdes për me kënë artist global. Po si mundesh me kënë artist global, po a kënë lokal? Pra, pa për u, prej vendit ku vjen, e prej identitetit tanë, e prej zbulimeve tuja dhe prej kërkimeve tuja, një atë gjatë vogël, e cila, unë du me përdorë, të shi një term për Gjergjin, e cila e banë Gjergjin glokal. Spaja, ju ishit ndër iniciatorët e ekspozitës parë të Zotit Pali bashkë me Vladimir Myrtezajn dhe me Merita Spahin dhe ja përsëri e kemi piktorin Pali këtu në galerinë e Universitetit të Arteve. Kjo ekspozitë e dytë, si mendoni ju, çfarë rrisisht sjell? Kjo është një ekspozitë realizume në harkun, po thona të një viti e pak, më pak se dy vjetë, dhe mendoj që është prej energjie pashtarshme Gjergjit dhe një kërkimi intensiv, që buron edhe nga një marrëdhënie e re, një instalim i ri që pataj me një territor, ku ai ka lindë, është rritë, është formuar, ka hedhë bazat e formimit ti, dhe në një farë kuptimi, brenda ekspozitës ka linja që unë mendoj që do të mbesin gjatë të Gjergji, por një kusisht ai hedhë edhe ide dhe ultime hapë dhe një rukëtime të reja. Naturisht Gjergji është një personaj që kryon një botë vetën, prodhën në një farë kuptimi një mitologi të vetën, sepse impulset nga historia ti, impulset nga fëminia ti, impulset nga qyteti ti, mesin akoma të gjallë dhe të pashprehora, dhe është një energji e ngurcume, e presume brënda ti, e cila shfaqet në kohën e vetë, dalë nga dalë. Pa dashtë me hy në gjuhën plastike dhe ti, do të thosha që Gjergji është një piktor i lindur dhe do të vazhdoj gjatë rrugën e pikturës.
Zoti Pali, juve tani vini mbas 2 vjetësh pas ekspozitës tuaj në Galerinë Kombëtare të Arteve dhe vini me një koleksion ose me një grup pikturash të reja, bile mund të themi me disa cikle të cilat disa janë mbyllur si që është krye libri, si e quan e ju, kurse disa cikle këto që kemi këtu pranë janë porsa kanë filluar. Diçka këto punime janë periudhës fundit dhe si e menduat këtë ekspozit? Ma shumë filloj si vazhdim i asaj, edhe vetë ajo titulli i saj është Ultimi Vazhdon. E para ishte Ultimi, e dyta është vazhdimsi i asaj, pa tjetër si çdo jetë çdo artistit, që ajo nuk ka ndërprerje krimtaria. Pa tjetër kanë vënë re elemente të mbartur nga ekspozita e parë që vinë smon e deri sa shuhen. Po kështu lindën elementa të reja mbrana krimtarisë që të bëjnë përshtypje gjatë influenca që ke nga ambienti. Po kështu kjo bookhead, si jo thëmë kok libri, që është ma shumë është vetja jeme, se unë rri me libri në dorë, në parasy se influenca e iPhone-ave dhe këtën elektronikës është pa tjetër e modhe, po shpeshirë konsultohet me libri që është një metjet e kos për pashme, po që është shumë pozitive, mënoj. Edhe posa saj është një linjë e re që unë e fillova jo pa qëllim, është ma shumë histori e vendit ku unë jetoj, ka të bajnë me historinë amerikane, kjo pikturë që këna pikrisht mëra pa këtu, ka të bajnë me krizën depresionit viteve 30, ku ato kompanit u shunë, u zhduke mërna ditët, dhe drejtori, punëtori, dhokaritari, metën pa punë, dhe dolin gjithë për me fitu buken, për punu me fshesë në rrugë, me fshirë rrugë të Amerikës. Më në kuptimin e njëri u, është nërësh me çdo punë, e puna të zbarë faqen ku do që je, edhe kam mulja. Unë vetë, kjo është si rezultati kam mulja së teme, edhe këto punë që shohim të se kjo është, unë parë një vitit e pak, kishë një ekspozit gati me 70 punime në Galerinë Kombëtare. Po sa saj në janar të këti vitë, unë kishë prap një ekspozit në Amerikë, në Stanford, ku ato dy punë që janë nga ana tjetër, ishin atje vetëm ato janë të mbartuna. Këtu janë gati 20 e sa punë mërëna ekspozitës, voglat më laja kur i bënë, bile bënë dhe ma shumë. Kështu është intensive si punë, edhe bartja nga një element në tjetërin, shifet, edhe po ashtu lini një cikë i liri. Nuk e di edhe këto bookheads, a kam maru me to, varëta dhe ta shohim të ardhën. Por kjo pa dëshim, me punar edhe kolekt piktor artistman që i kam shok, qysh fminisë dhe që janë, sot janë artist njoftën në Shqipëri, gjithë patën një good feeling, një të mirë për këtë cikët të ri që kam fillu. Edhe më thonë vazhdojë, sa është bukur edhe patët është në ta vazhdojë, dhe të vazhdojë së mënë për juvat kalimet sociale edhe ma ashto që amendoj unë në Shtetet e Bashkuara. Edhe patët muziken, si që njëfim piktori muzikës, do të livroj prapë. Kjo është një back and forth mënë para mrapa, si qdo gjanëri i artit, që njëri u provon, ban eksperimentet e veta, edhe shpresoj që rezultatet tjenë pozitive, tjenë së mund të natyrës mund që të ketë një interes, të ketë një nga ana profesionale, dhe nga ana ideore, tematikat edhe konceptuale. Së mund njëhet një kalimi jemi shpesh herë në pikturën konceptuale, nga një herë edhe në tërë nga elementet herë, ku anëzoj nga punë që kam bërë përpara, por lindën elementat e tri edhe marrën format e veta. Galeri që po ndërtoni do jetë galeria juaj apo do të jetë shërbim të artistëve? Ajo do të jetë shërbim të artistëve, si galeri që funksionon me gjitha ato perimetrat, me gjitha ato të dhënat e galerive komerciale, në kuptimin e mirë komerciale për shit, të kanë si dyqan, po është galeri ku do të ekspozoj punë të artistëve të ndryshëm, jo vetëm të mia, sa e mëna kthehet një studio, jo ma galeri, edhe e kam vendosur po ashtu edhe me ato me shokë që kam atje që janë shqiptarë, edhe që të jetë çdo vit të jenë një ose dy ekspozita tre javshe me artistë shqiptar, të mundohem me bën një introduksion të
piktorëve shqiptarë në tregun amerikan me pas se si funksionon. Jam i bindur kanë me ka me funksionuar mirë. Pos kësaj kuratorin e kam fort mirë, është Alkan Albani që është shumë i talentuar, më joft në këtë fushë, edhe si piktor pa tjetër. Që mendoj që ka me kanë suksesshme edhe s'ka arsye pse mos me kanë suksesshme.